kryetarin e Bashkisë Kavajë, zotin Fisnik Qosja. Faleminderit. I nderuar profesor doktor Sali Berisha, të nderuar kryetarë të bashkive, të nderuar deputetë, të nderuar ish kryetarë bashkish dhe ish kryetarë komunash, të nderuar anëtarë të këshillave bashkiak. Ju falenderoj të gjithëve që jeni bashkuar kësaj tryeze. Personalisht e konsideroj çështjen e reformës administrative territoriale si çështje politike më të rëndësishme të opozitës shqiptare. Gjykoj se kjo reformë është e nevojshme qoftë nga pikëpamja administrative, por mbi të gjitha nga pikëpamja politike. Vendosja e një ekuilibri të ri politik në Republikën e Shqipërisë, rikthimi në shina të përfaqësimit dhe llogaridhënies, si dhe ndoshta rotacionit politik që të gjithë po presim, kalon pikërisht nga kjo reformë. Prandaj, opozita jo vetëm duhet marrë pjesë, por duhet shkojë aty me armët e saj më të fuqishme. Me intelektin e saj, me vizionin e saj dhe me moralin e saj politik, që natyrisht përfaqëson dhe epërsinë tonë në tryezën e bisedimeve. Opsionet janë të shumta, por besoj që fjala u duhet lënë ekspertëve dhe partnerëve tanë dhe ne duhet jemi në pozita korrigjuese gjithmonë pjesë e tryezave. Parimet që duhet ndjekim janë të thjeshta, të drejtat dhe të fuqishme. Politika vendore nuk është thjesht administrim, është ura më drejtpërdrejt mes qytetarit dhe shtetit. Bashkitë janë aty ku sfidat prekin jetën e përditshme dhe aty ku zgjidhjet duhet të jenë konkrete, të shpejta dhe të ndershme. Sot, përballë sfidave lokale, ne kemi edhe një përgjegjësi më të madhe, të sigurojmë që zëri i qytetarëve tanë të përfaqësohet denjësisht, jo vetëm në nivel kombëtar, por edhe në arenën ndërkombëtare. Është thelbësore që organizimin dhe funksionimin e bashkive ta shohim gjithmonë si një interes të drejtpërdrejtë të qytetarëve. Çdo vendim, çdo reformë dhe çdo iniciativë duhet të ketë në qendër nevojat reale të tyre. Ne që jemi përditë me qytetarët, mund të themi që sfida dhe vështirësitë janë të mëdha. Kjo qeverisje e ka deformuar sferën publike dhe marrëdhënien me qytetarin, me përfaqësues dhe me llogaridhënien. Por pikërisht për këtë arsye, mesazhi im si kryetar drejtuar kolegëve dhe çdo qytetari është i qartë. Të jemi aktiv, të shfrytëzojmë mundësinë që ofron Komisioni i Posaçëm Parlamentar për Reformën Territoriale, të kërkojmë, të sugjerojmë dhe të propozojmë zgjidhjet që u nevojiten realisht komuniteteve tona. Të shprehemi në rrugë zyrtare, të marrim pjesë në takime rajonale dhe të kontribuojmë me përgjegjësi në këtë proces, derisa të kemi një draft që na jep mjetet e mjaftueshme për të dalë për zot premtimeve tona dhe për të kontribuar përmbajtësisht në administrimin e territorit dhe rikthyer politikën si mjet për zgjidhjen dhe zhvillim. Faleminderit. Faleminderit, zoti Qosja. Tani për të folur për doktrinën dhe arkitekturën e pushtetit vendor, sipas Partisë Demokratike dhe opozitës, ja kaloj fjalën profesor doktor Sali.